Por diçka mungon. Do shte një këmbanë për të lemëruar njerëzit. Të krishterët përdorin këmbanë? Mm-hmm. Si thoni për burin, si që futët. Ose daullën. Jo, daullja të kujton gjakun e derdhë. Atëherë pse jo zërin e njeriut? Ai do të transmetoj fjallën e Allahut. Nëse është dakord i dërguari? Përvojët i Bilal. Un? Ti ke 20 mirë, mund të apërdorësh? Gjitho atje lartë. Allahu Akbar! Allahu Akbar! Allahu Akbar! Allahu Akbar! Ashhadu an la ilaha illa Allah! Ashhadu an la ilaha illa Allah! Ashhadu an Muhammadan Rasulullah! أشهد أن محمد رسول الله حي على الصلاة حي على الصلاة حي على الفلاح حي على الفلاح الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله